Për meshkuj do të jetë kosht e për femrat sipas dëshirës. Kurse për ata që friksohen nga përdorimi i armës, do të ekzistojë shërbimi civil si alternativë. Ky është plani lëvizjes vetëvendosje për ta bërë obligative shërbimin ushtarak. Ne do të përgatisim planin për shërbimin ushtarak të kombinuar në 3+3 muaj për të rinë tan, duke u kujdesur për shtimin e kapaciteteve trajnuese dhe edukuese të FSK-s. Me këtë pikë si pjesë e planit qeverisës, fitoi lëvizja vetëvendosje mbi 50% përkrahje tek votuesit. Tashti që ullheqin me ekzekutivin, nga zyra e kryeministrit, klanit i thanë se pa u publikuar plan programi i plot, nuk mund të thonë asgjë për këtë premtim. Kryeministri aktual, Albin Kurti, edhe para një viti, kur e drejton të qeverin, pati premtuar shërbimin e obligueshëm ushtarak. Në përputhje me praktikat dhe standardet më të mira të vendeve të NATO-s, do të fillojmë përgatitjet për shërbimin obligativ ushtarak. Ky shërbim do të jetë në kozgjatje 3 mujore. Por kryetari i Komisionit Parlamentar për Siguri e Mbrojtje këtë shes si premtim të paralizueshëm. Kjo është vishni pëllavër, është vishni rran, sepse neve na i dikton rregullat apo çka do të ndodhë me ushtrinë e Kosovës, NATO. Për të bërë kjo, Beg Berisha ka frikën se do të rëndohet fort arka e shtetit. Ka kosto të mëdha. Kurse ne krejt energjin edhe krejt qka duhet e kemi orientu nga NATO, sepse ne dojmë me bo ushtri profesionale. Por nga Ministria e FSK-s, klanit i thanë se janë të gatshëm të zbatojnë çdo lloj vendimi të ekzekutivit.